Live from Tirana. Live from Tirana. Dua të të kthej pak më përpara, duke qenë se jemi drejt fundit, Jurgen, edhe të të përdorim pak si një trajner shumë i suksesshëm me personazhe të njohur që ke punuar, kanë reflektuar transformimin e tyre gjatë punës që kanë patur me ty. Më bëri përshtypje edhe kanë gjallur goxha polemika edhe në rrjetet sociale. Xhensila Mirtezaj, e cila është shtatzan për momentin, deri kur të mbaroj, domethënë nga 9 muaj sa gjatë juve dini, po. Edhe ajo bën stërvitje, ka shumë njerëz që e mendojnë që është e gabuar kjo gjë, ka shumë njerëz të tjerë të cilët e kanë përjetuar vetë. Normalisht është janë ndihmuar nga një aktivitet fizik. E mira është dikush që është stërvitur më përpara, po marrim shembullin konkret. Ajo është stërvitur më përpara dhe normalisht gjatë punuar me Xhensilën apo jo? Po, një periudhë. Dhe është e lehtë për të që ta vazhdoj stërvitjen dhe gjatë shtatzënisë. Normalisht ajo do ndihmën një trajneri specializuar që të ketë kujdes, do bëj lëvizje të caktuara, stretching të caktuar, do bëj kujdes me ushqimin që të ndihmojë një shtatzëni të mirë, sepse në përgjithësi mentaliteti i kësaj pune është që ruan ai shumë nga bebi dhe pastaj marrin peshë dhe të gjitha këto ndikojnë edhe tek femra dhe tek bebi dhe domethënë ky është problem shumë i madh që e hasim përgjithësi. Kështu që gjithë gratë shtatzanët duhet bëjnë stërvitje, sidomos ata që kanë ushtruar më përpara, normalisht ato që kanë ushtruar e kanë më thjesht, ato që nuk kanë ushtruar normalisht e kanë pak më të vështirë. Po marr shembullin e një kampione bote në CrossFit që është ishte shtatzan, tani ka lindur dhe bënte stërvitje deri në muajin e fundit. Dhe stërvitje shumë të fortë. Dhe tani që është me bebin e var bebin te kangurit që quhet dhe do stërvitje me të. Dhe kjo tregon që nuk ka asnjë gjë të keqe që të bësh stërvitje gjatë shtatzanisë. Po flasim për kampione, po flasim për. Okej, ajo pranë bëhet më është elitare. Por dhe njerëzit e thjesht duhet bën stërvitje por me ndihmën e një trajneri të specializuar, sepse është ndryshe një trajner fitnessi, ndryshe një trajner crossfiti, ndryshe një trajner arteve marciale, ndryshe një trajner që merret specifikisht po flasim me gjëse. Besoj që një femër e njeh më mirë dhe organizmin dhe botën e femrës, paktën për pjesën e shtatzanisë. Pavarësisht se unë kam stërvitur për shtatzana, por në një kujdes shumë të veçantë. Çfarë kishin të shprehnin? Ky është problemi që duhet të kenë, nuk duhet të kenë kontraktime të mëdha, paktën në periudhën e fundit që të jetë të japin shtrëngime tek bebi, duhet të jenë sa më të qeta, bën lëvizje më shumë tip yoga, stretching, po që ti, domethënë ti prekin dhe muskujt. Dhe problemi është që gjithë gratë marrin shumë peshë, ndërkohë që bebi nuk ka nevojë për aq shumë ushqim, aq shumë kalori për të rritur. Po do nëna më taj. Pikërisht, kjo është çështje nepsi pastaj. O sa bukur, po ka njerëz të tjerë që ndoshta për arsye të ndryshme ose probleme shëndetësore që mund të kenë patur edhe kanë, refuzojnë ose janë si të plogësh, nuk kanë atë dëshirë, nuk kanë atë motivimin e dur për t'ia nisur. Çfarë lloj personi, çfarë lloj simptome, çfarë lloj probleme shëndetësore që ka, gjithmonë stërvitja ka një zgjidhje. Nuk po them specifikisht një lloj sëmundje të caktuar, por stërvitja ndihmon për njerëzit që kanë probleme me zemrën, për ato që kanë probleme me tensionin, ato që kanë probleme psikologjike, që kanë këto depresionin. Dhe realisht ndihmon shumë. Ndryshimet fizike dhe harxhimi kalorive ndihmon në shërimin e smundjeve. Endi në çfarë sporti do e angazhosh? Endi tani është po trajtohet. Kam fut pjesë trajtimit të Jurgenit. Është pjesë trajtimit, për momentin ai nuk ka kohë, është duke marrë siç thamë me eventin që është gjë shumë e madhe dhe Endi është ai që bën ato videot aq të bukura që fjuri që njerëzit magniten dhe realisht ka punë gjatë gjithë kohës, edhe me biznesin e vet që ka. Dhe po mundohemi të bëjmë stërvitje në shtëpi me dy gjira me një hekur tek atje. Fantastike, siç ka nisur të gjithë. Edhe kam pasur shumë rezultate, domethënë pa pritur, sepse me vërtet nuk e prisa këtë impakt kaq madh që do kishte Jurgeni dhe të mua. Tuna, unë ju uroj shumë suksese, do të shihemi bashkë në datën të dielën, se do shihemi erdhi data 1. Ju ftojmë gjithë mos harroni 1 tetor ora 19 që është Italia. Yes, sa më shumë suksese, sa më shumë fitore për Shqipërinë, duke qenë se kemi ndeshje shumë kohëshe. Shpresoj.